Në shkollën jo publike Iliria ka trokitur festa e betares. Vogëlushët e klasës së parë kanë përcjell emocione për të pranishmit nëpërmjet numrave të përzgjedhur artistik si recitime, këngë dhe valle. Drejtuesja e shkollës Albana Koliqi ndan me mikrofonin ton mbresat e kësaj shfaqjeje. Puna e fëmijëve është gjithmonë e bukur dhe në fakt edhe ne ndatoruan shumë emocione, dua t'ju uroj shumë suksese në rrugën e gjatë të dijes. Ne kemi një muaj edhe më shumë që përgatitemi dhe sot ja ku e finalizuam punën tonë dhe shpresoj që t'jeni të kënaqur të gjithë. Daniela Hasani, mësuesja e këtyre vogëlushëve, tregon se është hera e parë që organizon festën e betares. Për mua ishte hera e parë për të që organizova këtë festën e betares. Ishte vërtet një ditë shumë e veçantë, me shumë emocion dhe të gjithë fëmijëve ju uroj shumë bashkësi dhe suksese në rrugën e tyre të dijes. Protagonistët e shfaqjes nuk i fshehin emocionit. Ata thonë se nuk do të harrojnë asnjëherë betaren dhe mësuesen e klasës së parë që i mësuan të shkruajnë dhe të lexojnë. Po, ta pëlqen kjo betarje? Po. Po ti si ke emrin? Halit Leçini. Po ti ta pëlqen betarje? Po. Abetare e fletore, sot shkova në shkollë me mamin prej dore, unë busho borri si koshesh me bletësh, do të asisi në ektarën aty shumë vit. Nëse do të bëm mjeke profesoresh 10 botërore dhe ta kemi në dorë. Festa abetare se organizuar në shkollë një publike Iliria, kryoj një atmosferë festive për prindrit, mësuesit dhe nëzëndësit që pëm pjesë e satë.